Për të sjellë këtu gjuhën e molotovëve. Tani, edhe një herë tjetër, ai televizion është në Prokurorinë e Tiranës prej vitesh me denoncim me dokumenta për pastrim parash. Dhe natyrisht që unë nuk kam dalë më parë asnjëherë ta them këtë gjë hapur, por është koha që mediat të cilat ushqehen nga paraja e pistë dhe që me para të pista paguajnë nën dorë ata të cilët rrokanisin kokën e njerëzve me gjithfarë gënjeshtrash, me gjithfarë sharjesh dhe shpifjesh, me gjithfarë nxitjesh dhe akuzash, minimalisht të përgjigjen përpara ligjit për burimet e tyre të financimit. Dhe kur ta kryejnë vetingun e tyre dhe kur ta bëjnë pastrimin e tyre nga denoncime të cilat nuk kanë qenë politike, se po të kishin qenë politike do i kishit dëgjuar më përpara. Dhe nuk është i vetmi televizion. Ka dhe një televizion tjetër që është i denoncuar për evazion fiskal masiv. Dhe të dy këto televizione janë bartësit e të gjithë pjesës dërrmuese të gënjeshtrave, të shpifjeve, të sulmeve dhe të nxitjeve ndaj të gjitha rrugëve të gabuara për një demokraci. Kështu që edhe ajo që ndodhi sot është pjesë e gjithë kësaj panorame dhe është pjesë e qëllimit të shpallur për të luftuar me çdo mjet qeverinë e zgjedhur demokratikisht dhe për të bërë me çdo mjet pis këdo qoftë që punon për këtë qeveri, në këtë qeveri apo që mbështet këtë qeveri. Për të bërë pis njerëzit që e votojnë, duke i quajtur të gjithë të korruptuar, duke i quajtur të gjithë hajdutë, duke i quajtur të gjithë patronazhistë e ku di unë se çfarë, megjithë patronazhistëve ata ju marrin të keqen, ndërkohë që prokuroria e Tiranës rri dhe nuk e jep ende një përgjigje mirë apo keq për këto dy burime që helmojnë shqiptarët për ditë, njëri me para të pista, tjetri me evazion masiv. Çfarë lirie është kjo? Për cilën liri mund të flasim këtu? Dhe nuk kam asnjë problem t'i përgjigjem asnjë pyetje, siç e keni vënë re, po kjo histori që të marrësh peng një konferencë shtypi me britma dhe me dhunë, është një histori që nuk ka për t'u përsëritur më këtu. Eksola Shehu, Euronews Albania. Zoti Rama, kam dy pyetje lidhur me vendimin e djeshëm të parlamentit. Marr shkas nga disa deklarata të ambasadave në vendin tonë, si Gjermania, Britania e Madhe, Holanda apo delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë. A rrezikohet integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian pas vendimit të djeshëm të parlamentit? Dhe së dyti, dje në seancë kanë munguar tre deputetë të grupit tuaj parlamentar. Mes tyre Elisa Spiropali dhe Fatmir Xhafaj. A do të trajtohet mungesa e tyre si një prishje e vendimit të grupit parlamentar dhe a do të ketë sanksione për ta? Faleminderit. Unë fola në hyrje për deklaratat që u përmendët. Unë ato i lexoj, besoj unë, në mënyrën e duhur, sepse ndryshe nga ju dhe nga ata që i lexojnë ndryshe dhe i komentojnë krejt ndryshe, unë jam në gjendje t'i përputh deklaratat me komunikimet e drejtpërdrejta që kam me subjektet që i kanë nxjerrë ato deklarata. Dhe ju thash që kemi pasur patjetër debat lidhur me çështjen dhe debati ka qenë shumë konstruktiv. Deklaratat nuk flasin absolutisht atë që thuhet në komentet që u bëhen atyre, sepse po të ishte për të shkuar në atë drejtim, Nuk do kishin asnjë merak që të shkonin në atë drejtim. Por deklaratat flasin për domosdoshmërinë që të vazhdohet hetimi, të vazhdohet lufta kundër korrupsionit e tjera e tjera e tjera. Kështu që unë kështu i kuptoj deklaratat dhe s'shoh asnjë problem dhe siç e thashë dhe dje jam 100% i linjëzuar me çfarë shkruhet në deklaratë për parimet. Për rastin konkret e kam thënë dhe e përsëris. Nuk ka asnjë kusht për të ngritur dorën dhe për të arrestuar një person që nuk akuzohet për korrupsion, në radhë të parë. Mund të akuzohet edhe për korrupsion dikush dhe pa prova, se nuk është parlamenti, e kam shpjeguar, nuk është parlamenti noteri i prokurorisë. Parlamenti ka të drejtën të shikojë nëse përmbushen apo jo kushtet, pa hyrë në meritën e çështjes. Unë nuk kam hyrë në meritën e çështjes dhe nuk hyj në meritën e çështjes. Por nuk ka akuzë për korrupsion. E para, dhe e dyta nuk ka absolutisht as nuk përmbushet asnjëra nga kushtet që të merret ajo masë. Kështu që hetimet mund të vazhdojnë edhe kaq, nuk kemi asnjë shqetësim për të. Për sa i përket pastaj çështjes së prezencës, votimit e tjerë e tjerë, nuk merrem unë me këtë punë, është kryetari i grupit që ka detyrë të dëgjojë dhe të kuptojë arsyet e mungesave. Muhamet Veliu, Top Channel. Zoti Kryeministër, pak më herët u shpreh se nuk ka asnjë pengim të rrugës së Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Nga buron kjo konfidencë e juaja, pasi nga kjo sallë në të shkuarën, ju, kur Shqipëria bënte përpjekje në rrugëtimin evropian, keni folur për vende skeptike, të cilat nxirrnin yçkla rrugës për të na penguar. Pse kësaj here ai votim i djeshëm në Parlament nuk do të përdoret nga ndonjë vend i caktuar në Bashkimin Evropian për të bërë pengesë në mbylljen e kapitujve që ne kemi hapur me Bashkimin Evropian? Faleminderit. Sepse unë flas mbi bazën e fakteve që kam sot dhe flas mbi bazën e komunikimeve që ne kemi sot. Nuk flas se ç'do të ndodhi në të ardhmen. Unë flas sot. Dhe sot kemi këtë situatë. Kemi një diskutim që ka ndodhur, që nuk e mohoj, por që ka qenë plotësisht konstruktiv, dhe kemi një rrugë në të cilën nuk shohim që të ketë dalë dikush dhe të ketë thënë për këtë arsye këtu ne nuk ecim dot më përpara, sepse në ndërkohë çdo gjë që ka të bëjë me këtë proces është punë e përditshme. Domethënë në Bruksel, në Tiranë, mes Brukselit dhe Tiranë punohet për ditë për këtë proces. Deri tani nuk kemi asnjë arsye ta mendojmë këtë. Ky është fakti. Dhe thash, nëse do të ishte përmbajtja e atyre deklaratave e ngjashme me jehonën e deformuar që ju dha, do t'ju thosha që kemi një problem. Por nëse qëllimi i atyre deklaratave do të ishte ajo që tha Jehona, deklaratat do ta thoshin vetë, nuk do prisnin që t'ja u përkthente, t'ja u përkthente, t'ja u përkthenin në qimbellinjtë e medias shqiptare. Greta Bullari, televizioni ABC News. Zoti Kryeministër, të mërkurën ju pritët në godinën qeveritare dhe ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Athinë. Cila ishte arsyeja e vizitës së saj dhe nëse mund të ndani diçka nga biseda me të apo diskutimet që zhvilluat? Faleminderit. Ambasadori ka ardhur për të bërë një takim, për të bërë një takim njohje, për të diskutuar për disa çështje që janë çështje të interesit të lartë amerikan në këtë rajon, që kanë të bëjnë me energjinë, që kanë të bëjnë me bashkëpunimin rajonal, që kanë të bëjnë me qasjen ndaj forcave të treta, aktorëve të tretë, dhe nga ana tjetër keni parasysh që ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Athinë është një përfaqësuese botërisht e njohur në politikën amerikane, drejtpërdrejt e rrethit të ngushtë vendimmarrës të Presidentit të Shteteve të Bashkuara. Zoti Rama, ju thoni që nuk ka ndryshim vullneti dhe nga ana e Bashkimit Evropian nuk keni pasur deri tani asnjë sinjal që mund të kenë ata një qasje ndryshe. Por, ndërkohë, edhe pse vetëm 2 muaj në fakt kanë kaluar nga ky vit që ka 12 muaj, nuk ka ende sinjale që mund të ketë një konferencë për mbylljen e ndonjërit prej grup kapitujve të hapur dhe kryenegociatorja ka deklaruar në një konferencë për shtyp që 2026 do të jetë dhe viti ku do të mbyllen minimalisht gjysma e kapitujve të hapur. Dhe pyetja tjetër që lidhet po me këtë qasje. Ju keni publikuar një editorial së bashku me Aleksandr Vučić në 28 shkurt në një media gjermane, ku i kërkoni Bashkimit Evropian, ndërkohë që presim që të anëtarësohemi me drejta të plota, ndërkohë t'ju ofrojnë vendeve kandidate një mundësi për të qenë pjesë e zonës Schengen dhe pjesë e tregut përbashkët evropian. Kjo nga Partia Demokratike, nga opozita, po shikohet si një ndryshim i kursit të qeverisë shqiptare. Ata kanë kërkuar, një grup deputetësh kanë kërkuar edhe një dëgjesë me ju në parlament. A keni ju një koment? A është kjo një ndryshim i qasjes tuaj për Bashkimin Evropian? Faleminderit. Së pari nuk ka pasur, se mbyllja e kapitujve është një plan i kalendarizuar. Dhe në këtë plan të kalendarizuar nuk ka pas në plan të mbylljen e kapitull as në janar, as në shkurt, as në mars, që të jemi të qartë. Mbyllja e kapitullit nuk është një proces kaq i thjeshtë dhe ndërkohë ajo që ju keni dëgjuar nga ministrja dhe kryenegociatorja është ashtu. Pra, në 2026-ën parashikohet një numër kapitujsh që duhet mbyllen, por jo në janar, shkurt dhe mars e para. E dyta, thash, në këtë proces ne punojmë çdo ditë dhe çdo ditë shkëmbejmë me Brukselin. Kështu që natyrisht që e përsëris për tretën, katërtën, pestën herë, çështja për cilën folëm më parë është një çështje që ka pasur vëmendje dhe për cilën ka pasur debat me disa. Por nga kjo të thuash që u bllokua rruga e Shqipërisë është një çmenduri. Është diçka komplet e pavërtetë. Për sa i përket pyetjes tjetër që ju bët, është për të ardhur keq, po mua s'më vjen keq me thënë drejtën për shoqatën e Molotovarëve, që ju e quani Partia Demokratike, sepse ata janë në botë tjetër komplet. Nuk kanë lidhje fare me botën e sotme të marrëdhënieve ndërkombëtare, të punës për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, të debateve të brendshme, të jashtme, etj, etj. Por një gjë është e sigurt që unë kam qenë zëri i parë, jo sot, po ka disa vite, që është ngritur për një qasje ndryshe ndaj antarësimit. Unë nuk kam thënë ndonjëherë dhe as editoriali i mallkuar nga nuk po vë emër atyre që në Kosovë apo në Shqipëri e kanë mallkuar, nuk thot askund dhe nuk prezumon askund dorëheqje nga antarësimi në Bashkimin Evropian, përkundrazi. Por natyrisht që kjo është një temë që kërkon pak thellim për të kuptuar se për çfarë flasim. Dhe në mënyrë të përsëritur, unë kam thënë që Bashkimi Evropian, vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe sidomos disa nga ato nuk e kanë kapacitetin, nuk e kanë, thjesht nuk e kanë kapacitetin që të përballojnë momentin e fundit. Për të dalë përpara popujve të tyre dhe për të thënë do marrim dhe një tjetër dhe një tjetër dhe një tjetër në familjen tonë, nëse nuk kanë mundësi që këtë gjë ta argumentojnë në një mënyrë të pranueshme për disa opinione publike që janë acide ndaj zgjerimit. Dhe ajo që mund të ndodhi është që të gjitha gjërat bëhen gati dhe në momentin e fundit, pa pritur pa kujtuar, një vend, dy vende, tre vende, dihet se kush janë, kanë qenë gjithmonë me këtë vështirësi, mos e gjejnë këtë kapacitet. Që do të thotë që procesi mund të mbetet peng i këtij fakti. Plus, dinamika e Bashkimit Evropian është një dinamikë shumë, shumë e paparashikueshme për shkak të dinamikave të brendshme politike. 2027 ka zgjedhje në Francë. Franca është vend kyç. Dhe Franca e ratifikon anëtarësimin e një vendi të ri anëtar të Bashkimit Evropian, jo si të tjerët, por me 2/3 e parlamentit, ose me referendum popullor. Siç e shihni, nëse e ndiqni politikën franceze, për herë të parë Franca ndodhet në kushtet që nuk bën dot qeveri të shumicës, si ka ndodhur kurrë më përpara. Pse? Se e ka shumë të fragmentuar parlamentin. Plus që nuk dihet se çfarë qasje do të ketë presidenti apo presidentja në Francë kur zgjidhet. Dhe mjafton kjo për të mos pritur që gjërat të bëhen fakt dhe pastaj të mbetesh, por për të punuar në këtë drejtim. Tani, kur unë flisja në fillim për këtë, askush nuk e përkrahte këtë gjë. Sot që flasim, janë jo pak që e shikojnë me interes këtë qasje. Për sa i përket pastaj dëgjesës së molotovarëve, me që ata kanë filluar të flasin në emër të Berlinit, le të shkojnë të flasin në Berlin për këtë. Dhe le të shkojnë atje dhe të pyesin një herë në Berlin, ore, ja vlen të luftojmë ne për këtë punë apo ta mbyllim gojën se jemi komplet jashtë loje? Edhe le të dëgjojmë ç'do i thonë në Berlin. Po s'do jua thonë këtë. S'do jua thonë juve, domethënë, po unë e di se ç'do i thonë. Zoti Kryeministër, Blerina Gjoka, BIRN. Për Porto Romanon, a mund të emërtoni shtetet dhe faktorët të cilët kanë bërë presion që ju Jo. pretendoni se kanë bërë presion mbi procesin? Dhe a ishin ata shkaku që ky Jo. proces dështoi? Sepse unë e thash dy herë. Tani ç'të bëj, unë bëj polemikë dhe me ju tani? Jo, jo, nuk po bëj, po se Jo, kisha se mund ta mbaruar bëj pyetjen. polemikën, se mund t'ju them që po ju kur flas unë dëgjoni apo prisni radhën që të bëni pyetjen tuaj, se unë e thash dy herë që tërheqja e kompanisë është argumentuar me krizën dhe ne nuk kemi asnjë të dhënë që të na jap idenë se këtu mund të ketë pasur ndonjë presion. Unë e thash dy herë. Por ama është e sigurt që faktor të ndryshëm, për arsye interesash të natyrave të ndryshme, dhe i përmenda cilët mund të jenë këta interesa, nuk e mirëpresin ndërtimin e një porti të ri. Kjo është luftë ekonomike, luftë tregtare, po është edhe më shumë se kaq, është dhe luftë e brendshme interesash që thash, ata që zotrojnë kanalet e trafiqeve nuk e mirëpresin në ndërtohet në Shqipëri ky port sigurie të lartë. Se një port sigurie i lartë si ai Pra, shkrimi i organizuar që ka bërë presion, se Ja, ato që po, mirë, më zotrojnë dakord. kanalet e trafiqeve, si ta kuptoj? O zonjë. Atëherë, pyetja nuk ishte mbaruar, kisha edhe pjesën A, nuk tjetër. A ishte mund t'i mbaruar. shpjegoni publikut se Po. çfarë do ndodh me që ky është një projekt i Jo. rëndësisë Do t'ja shpjegoj kombëtare? kur t'jemi gati. Dhe do jemi gati shumë shpejt, thash, ne po e përgatisim hapin tjetër, po tani nuk mund të shpjegoj diçka që s'është gati, sepse duhet të bëhemi gati dhe pastaj duhet të themi kjo është rruga që do ndërtohet porti i ri dhe pastaj atë rrugë nuk e ndal dot askush. A mund të bëj edhe një pyetje tjetër? Po, patjetër. Meqë ishim te deklaratat e ambasadave, si u lexuan, në fakt aty ka një fjali që nuk kërkohet që të mos pengohet puna e SPAK-ut dhe në raportin e fundit që ka dorëzuar SPAK në Kuvendin e Shqipërisë për punën e strukturës gjatë 2025-ës, ka një fjali ku thuhet që shprehet shqetësimi i SPAK-ut për ndryshimet e mundshme ligjore që mund të kufizojnë punën e kësaj strukture. A do vijojë mazhoranca me ndryshimet ligjore që keni propozuar, që jeni dhe ju firmëtar, dhe ndoshta dhe ndryshime të reja që mund të konsiderohen si pengesë dhe kufizim i punës së organeve të drejtësisë? Nuk kam lexuar këtë raport dhe nuk mund të komentoj diçka që s'e kam lexuar vetë, por në mirëbesimin tuaj që më dhatë një ndjesi të tonit të një fjalie, mendoj që nuk është puna e SPAK-ut t'i thotë Parlamentit të Shqipërisë çfarë duhet të bëjë Parlamenti i Shqipërisë. SPAK-u të shofi punën e vet, ne do shohim punën tonë, ju do shikoni tuajën dhe të gjithë bashkë do bëjmë më të mirën që punët tona të bëhen sa më mirë dhe sa më mirë të bëhen punët tona, aq më mirë do të bëhet edhe Shqipëria. Dhe detyra ime është të mos ndërhyj në punën tuaj, detyra juaj është më lini të flas kur më pyesni. Detyra e SPAK-ut është të luftojë korrupsionin, të luftojë krimin e organizuar, e ka të gjithë mbështetjen tonë. Detyra jonë pastaj është që të bëjmë detyrën tonë kur vjen puna tek parlamenti, i cili është sovran dhe nuk varet as nga SPAK-u dhe as nga ambasadat dhe nga askush tjetër. Kështu që këto janë gjëra shumë të qarta, nuk kam asnjë problem unë me këto, ndërkohë që ndryshimi për të cilin ju flisni, nuk besoj se ka të bëjë me raportin e SPAK-ut, nuk më ha mendja që ka të bëjë me raportin, sepse raporti është normalisht një raport pune për një periudhë gjatë kohe, nuk besoj se është raport i lidhur me javën e fundit. Ai është një ndryshim i domosdoshëm që do bëhet, siç e kemi thënë, dhe është në proces dhe do votohet, nuk diskutohet fare. Nuk ka shans që të ndodhi më në Shqipëri që të çohet një prokuror me një gjykatës të pezullojnë funksionet vitale të qeverisë apo të institucioneve të tjera, të cilat nuk mund ta delegojnë dot. Kupton? Ky është çështja, se këtu nuk pezullohet personi, këtu pezullohet funksioni. Këtë gjë nuk e ka ditur prokurori bashkë me gjykatësin që janë mbyllur bashkë të dy dhe kanë marrë vendim të pezullojnë një ministre, po në fakt kanë pezulluar funksionin. Funksioni sepse nuk e ka askush tjetër autoritetin me ligj që të vazhdojë të udhëheq ministrinë në mungesë të ministrit. Është shumë e qartë dhe shumë e thjeshtë. Për sa i përket ndryshimeve të tjera, patjetër që ne do bëjmë ndryshime të tjera, sepse kemi kodin e ri penal, kemi ndërhyrjet e domosdoshme në kodin e procedurës penale, por të gjitha këto nuk kanë ngut. Për të gjitha këto ne po punojmë, kemi një material shumë voluminoz edhe me shumë brum për t'u diskutuar, që është drafti i përgatitur nga grupi i ekspertëve të pavarur shqiptar me në krye drejtorin e Shkollës Magjistraturës, është ripunuar dhe është në ripunim sipas informacionit që kam unë mbi bazën e gjitha vërejtjeve që janë bërë, po ndërkohë kemi dhe dy aleat në këtë proces, Ministrinë e Drejtësisë Italisë dhe Ministrinë e Drejtësisë Francës, me një rrjet ekspertësh që këto dy ministri na i kanë vënë në dispozicion dhe me të cilët do të rishikojmë gjithë kodin e ri, do rishikojmë normat e kodit procedurës penale. Për kodin e ri kemi dhe qeverinë holandeze të përfshirë që na ka vënë në dispozicion dy ekspertë, kështu që çdo gjë është nën kontroll në kuptimin e mirë të fjalës dhe patjetër në respekt plot gjitha standardeve europiane, ndërkombëtare etj etj. Nuk ka asnjë vullnet, asnjë tendencë, asnjë qëllim, asnjë ëndër për të kthyer mbrapsht gjërat që kanë shkuar përpara. Por detyra për t'i përmirësuar gjërat është e të gjithëve. Oliver Dallmuça nga MCN Televizion. Zoti Kryeministër, ju përmendët pak ngritjen e një faktori publik që mund të përfshihet edhe në sektorin e naftës. Duke marrë parasysh situatën që mund të krijohet në rajon për shkak të konflikteve ndërkombëtare, a mund të na tregoni disa detaje më shumë për këtë faktor publik? Dhe së dyti, a është ende në tryezë projekti për ngritjen e një rafinerie në bashkëpunim me palën azere? Dhe ju lutem, për të kuptuar pak në raport me integrimin, u the këtu, po për ta qartësuar, mundësia për t'u integruar në mënyrë të pjesshme ose me faza, pra pa veto dhe pa komisioner, do të kërkonte prekjen e trakteve të brendshme të Bashkimit Evropian dhe ndoshta edhe një reformë të brendshme në Union. A mendoni që kjo do ta shtynte procesin për Shqipërinë? Dhe shumë shkurtimisht thjesht për të qartësuar pak pyetjen që u bë dhe më herët, a mund të ndani me ne cilët janë këto faktorë që folët që mund të ndikojnë në projektin e Porto Romanos? Duke filluar nga fundi, nuk kam nevojë të ndaj unë me ju asgjë, mjafton juve të lexoni pak edhe të përpiqeni të kuptoni pak natyrën strategjike të atij porti edhe interesat që mund të jenë ndërthurura me të, edhe i nxirrni vetë gjithë faktorët, nuk ka ndonjë shkencë, është shumë e thjeshtë. Ju mendoni që gjithë bota mezi po pret të ndërtohet një port i ri që të shërbejë si bazë e NATO-s në Shqipëri? Për shembull, në qoftë se e mendoni kështu që s'besoj, atëherë shikoni një botë që s'ekziston. Në qoftë se nuk e mendoni kështu, atëherë numërojini faktorët që nuk e mirëpresin këtë gjë. Edhe përtej kësaj, ju mendoni që të gjithë mezi presin që shqiptarët të bëhen më të fortë edhe të bëhen më të zëshëm edhe të bëhen më të respektuar? Ju mendoni që në shumë çka ndodh në raport me ne në aspektin negativ nuk ka lidhje me këtë fakt? Do me thënë, bota funksionon sipas atyre librave dhe manualeve të parimeve, normave, standardeve dhe nuk ka mbrapa asgjë tjetër? Unë mendoj që jo. Unë mendoj që fuqizimi ynë që është real, ngritja jonë që është reale, zëri ynë që është real, nuk i ka lumturuar të gjithë dhe nuk e presin të gjithë me kënaqësi që shqiptarët të kenë një dominancë në një nyje strategjike të tregtisë edhe të mobilitetit mu në mes të Europës. Si mendoni? Mendoni ju që të tjerët dikur kur e synonin Shqipërinë si bazë, si marrëdhënie, si ishin budallej edhe ishin të vende të vogla ato që i nguleshin këtu edhe donin me çdo kusht të kishin këtu një këmbë? Të gjitha këto janë reale, i ka historia. Mirë po, kur historia është duke u bërë, ata që janë duke bërë historinë nuk janë të vetëdijshëm për përmasat e historisë që po bëjnë. Ndërkohë që nesër të gjitha këto që sot po bëhen në Shqipëri do lexohen ndryshe. Edhe nuk do lexoj më njeri artikujt me gënjeshtra edhe nuk do ndjeki më njeri debatet e një përfaqësuesi, përfaqësuese të një medie që s'lë të flasi gjallë në botë kryeministin t'japë përgjigje. Këto janë gjëra që sot bëjnë lajm, nesër i kujtojnë ata që duan dëshmor të gjallë të luftës me regjimin, pas nesër ikin, vinë tjera. Ndërsa këto janë gjërat që mbeten. Për sa i përket asaj që the, jo, nuk është e vërtetë. Sepse ajo që unë jam përpjekur të bëj dhe që tani ka filluar të ketë më shumë aleat, nuk është diçka definitive. Pra nuk bëhet fjalë për të kaluar, për të ndryshuar traktatet, të hiqet veto, të hiqet votat, jo. Bëhet fjalë për të ndërtuar një proces marrëdhëniesh dypalshe midis shtetit të ri antar edhe Bashkimit Evropian. Me mekanizma që ata i gjejnë vetë, se për të gjetë mekanizma dhe për të ndërtuar procese burokratike janë njëshat dhe unë s'kam asnjë kapacitet që t'ju mësoj asgjë, por marrëveshje bilaterale ku vendi i ri anëtar heq dorë vet për një periudhë kohe që do të duhet për të reformuar mekanizmin e vendimmarrjes në Bashkimin Evropian, që gjithmonë e kam thënë se kam bërë dot asnjëherë për arsye që dihen. Dhe keni parasysh një gjë, kjo nuk është diçka që është e pashur një natë në ëndër edhe fillova të flas. Kjo është diçka që ka qenë aty, ka pasur kohë më parë qasje të cilat janë të lidhura me këtë mënyrë të të parit të nesërme të Bashkimit Evropian. Ka qenë kohë më parë ideja e krijimit një Europe me disa shpejtësi, e krijimit një Europe me disa kate, po themi, e tjerë, e tjerë, ku një pjesë e vendeve sot faktikisht Schengeni, që praktikisht i ka përmbledhur të tërë, ka qenë një mekanizëm që nuk e kishim, për shembull Rumania, Bullgaria, Kroacia ishin në BE, po s'ishin në Schengen, për shembull. Ose kur kanë hyrë në BE në fillim Portugalia me Spanjën, nuk kanë pasur të njëjtat të drejta dhe të njëjtin akses në politikën bujqësore të BE-s, e të tjera e të tjera. Pra BE-ja nuk gjendet e papërgatitur me këtë debat. Është një debat që sot ka marrë më shumë peshë për arsye që kuptohen lehtë edhe për shkak të Ukrainës, edhe për shkak të rritjes disa forcave në vendet e Bashkimit Evropian që nuk janë shumë, për ta thënë lehtë, nuk janë shumë gatshme të pranojnë zgjerim, për shkak të vështirësive që kanë pas vetë ata në vendimmarrje nga vetoja këtu e atje. Kështu që ne nuk kemi asnjë arsye që të presim, dhe ndërkohë s'kemi asnjë arsye që të trembemi, përkundrazi, ne duhet të jemi proaktiv, sepse është shumë e rëndësishme çfarë mendojnë vendet e reja. Jo të gjithë mendojnë si unë në vendet që duan të hyjnë. Ky është fakt, edhe ne e bëjmë këtë debat me njëri tjetrin. Disa thonë, po pse ne t'i marrim të gjitha? Po, t'i marrësh të gjitha, problemi është ja i merr dot ajo. Ndërkohë që ne një herë duhet të hyjmë atje. Pastaj, pse çfarë qameti kemi ne që s'kemi veto për një periudhë? Kujt do i vëmë veto? Ne i vëmë veto këtu çohet një ambasadë, bën një deklaratë dhe tundet gjithë Shqipëria nga tenxheret që bëjnë sikur u çua Zoti i Madh dhe foli. Do mbajmë veto ne se do shkojmë atje t'i vëmë veto Gjermanisë, Francës, Italisë. Ka vende dhe ka shumë vende në Bashkimin Evropian, të cilat janë aty, flas, nuk flas për të mëdha, se ato vendosin, flas për të voglat që nuk e kanë përdorur kur, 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 kur veton. Dhe në qoftë se kjo e lehtëson pozicionin e atyre që na marrin brenda, ne i themi, ok, nëse ju vlen kjo gjë, pse duhet ne patjetër që në momentin e parë të kemi dhe deputetët tanë në Parlamentin Evropian, apo se i mungojnë Parlamentit Evropian druvarët që duhet t'ja çojmë ne me shpejtësi. Ne mund të jemi në një fazë të parë me përfaqësues të çuar nga partitë që rinë në rolin e observatorit, mësojnë atje, hapen zyrat, kuptojnë si funksionon Parlamenti Evropian, e kuptojnë që nuk është pyll, po që është një tjetër lojë, e kuptojnë që aty nuk mund të marrësh fjalën për procedurë edhe të mbash peng parlamentin me orë të tëra, e kuptojnë që aty po nxore celularin, të vjen dikush nga mbrapa thot nuk është këtu vendi për nxjerrë celularin në Parlamentin Evropian. Dhe kuptojnë dhe gjëra të tjera dhe pastaj vjen momenti, bëhemi edhe ne. Me zgjedhje për Parlamentin Europian dhe kemi dhe ne deputetët tanë. Ça janë këto, ça pengese ka këtu, apo u shqetësuan molotovarët se u prish ëndrra e madhe e tyre që e marrin zvarrë, duke marrë zvarrë ca të verbër në rrugë, vetëm për të nxjerrë në fotografi si digjen kazanët e Tiranës dhe se si gjuhet me molotov edhe se si po bllokohet këtu lufta kundër korrupsionit. Ndërsa për sa i përket rafinerisë, nuk kemi një projekt konkret, kemi pas herë pas here interesime, por nuk kemi një projekt edhe për shkak se rafineritë, besoj e dini, janë gjithmonë më pak tërheqëse në kontekstin e proceseve që ka Europa, në kontekstin e proceseve që kemi ne dhe për momentin nuk kemi ndonjë gjë që t'ju them që po është konkrete. Sepse ka dhe gjë tjetër që keni parasysh që ne kemi një avantazh shumë të madh për faktin që jemi një vend me energji të pastër 100%. Futja e një komponenti si rafineria e ndryshon atë përmbajtjen e portofolit tonë energjetik. Edhe kjo ka të mirat e veta për sa i përket impaktit të rafinerisë, por ka edhe të këqijat e veta, se pastaj futesh në listën e ndotësve dhe ndotësit paguajnë më shumë. Me çfarë është bërë gati në Bashkimin Evropian. Për sa i përket atij faktorit publik që thash, nuk kam ça të them ndonjë gjë më shumë, sepse është diçka që po e bëjmë gati, thjesht do të ndërtojmë një strukturë, besojmë që e kemi një strukturë që mbi cilën mund të futet dhe ky komponent, që të marri fuqinë dhe mandatin zyrtar për të bërë garantuesin e sasive të naftës që i duhen tregut që të balancohet, besojmë. Dhe kjo është një praktikë që e kanë shumë vende, nuk është diçka që do e shpikim ne. Nuk është konferenca vitit të ri, kështu që nëse ka ndonjë gjë që nuk u tha, bujrum, po mos përsërisim pyetjet. Bekim Bici nga Ora News. Zoti Rama, prej disa ditësh sistemi i Parlamentit të Shqipërisë është jashtë funksionit, kjo për shkak të një sulmi kibernetik, po ashtu nga Irani, për cilët thatë ju që do të ndërmerrni një rezolutë ndaj këtij shteti. A ka qeveria një plan për mbrojtjen kibernetike, pasi duket që mbrojtja kibernetike aktuale, të paktën referuar mbrojtjes nga sulmet nga Irani, duket se po dështon? Kush e thotë, apo? Sulmet e njëpasnjëshme. Ashtu, a. Tani, ne kemi një kapacitet mbrojtës kibernetik që është nga më të mirët në Europë. Dhe këtë nuk e them unë, po për këtë ne ftohemi edhe respektohemi në mjediset europiane dhe të NATO-s që merren me këtë pjesë. Por, problemi ynë është që nuk kemi përfshirë ende të gjithë sistemin brenda rrjetit mbrojtjes. Dhe faktikisht parlamenti nuk e ka përfshirë në sistemin tonë të mbrojtjes kibernetike pjesën e vet. Tani mos më pyesni për arsyet e për këto e për ato, se janë sa banale, aq edhe të panevojshme për të bisedë. Por ama e vërteta është që në ndërkohë nuk ka probleme me kriticitetin e zonave ku ata mund të sulmojnë. Dhe keni parasysh një gjë, ne sulmohemi nga Irani për ditë, nuk sulmohemi një herë, për ditë, për ditë, për ditë, nuk kanë ndalur asnjëherë sulmet. Dhe këto janë të dhëna sensitive, po të shikoni, se se në sistemet e mbrojtjes kibernetike ka lexim dhe gjurmë të çdo sulmi. Dhe po të shikoni bilancin e sulmeve që i bëhen Shqipërisë çdo ditë dhe çdo vendi, po Shqipërisë posaçërisht sepse ne kemi Iranin në kurriz, është i jashtëzakonshëm. Por nuk kam pas asnjëherë sukses në pjesën e infrastrukturës kritike. Institucionet e tjera që nuk janë në këtë sistem do të futen hap pas hapi, mos harroni që kjo kërkon edhe financim. Dhe sektori privat duhet të bëhet gjithmonë më i ndjeshëm dhe duhet të hyjë në sistem. Bankat janë bërë pjesë, sepse e kanë kuptuar sensitivitetin, ndërkohë që të tjerë duhet ta bëjnë sepse jo për shkak të ndonjë arsye tjetër, po për shkak të një sistemi të tërë kriminal gjobash që vendosen nga hakerat dhe i vihen gjoba gjithë dynjas, të bllokojnë komplet të dhënat dhe të thonë paguaj kaq që t'i lirojmë. Kështu që po nuk kemi probleme ne, ata ne nuk na bëjnë dot asnjë dëm të madh, siç mund na kishin bërë në momentin kur na kapën, ende jo plotësisht përgatitur për të mbrojtur. Mbrojtja jonë kibernetike është spektakolare. Këtë mund ta them me plot gojën. Kemi aleatët më të mëdhenj dhe më të ditur për këtë punë, kështu që edhe kemi një sistem nga sisteme më të avancuara të mbrojtjes. Ju falenderoj shumë për këtë komunikim dhe ndjesë për kolegen tuaj. Faleminderit.